Pas kallëzimit penal të bërë në SPAK nga gazetarja Alketa Çeku në lidhje me tenderin 1.7 miliard lekë për reklamimin e portalit e-Albania, Prokuroria e Posaçme Kundër Korrupsionit dhe Krimit e Organizuar ka regjistruar procedim penal dhe po vijon hetimet. Të kallëzuar janë drejtoresha e AKSHI-t Mirlinda Karçanaj, drejtoresha e përgjithshme për të drejtën e informimit Elona Hoxhaj, administratorja e subjektit Spot Communications Mirza Alibegaj, si dhe persona të tjerë që mund të identifikohen gjatë hetimeve. Filluar procedimin penal që i korespondon numrit 42 të vitit 2023, bërë nga gazetarja Alketa Çeku dhe që lidhet me tenderin prej 1.7 milion euro bërë nga drejtuesja e AKSHI-t. Të tjera prova janë depozituar në SPAK në kuadër të këtij hetimi. Ndërkohë, avokatja Adriana Kalaja ka kërkuar ngritjen e një grupi audituës për të zbardhur se kush është përfituesi fundor i tenderit. Sot vim përpara SPAK-ut me një informacion shtes dhe me prova të reja, të cilat implikojnë një pronar media lidhur me këtë abuzim prej 1.7 milion eurosh në kuadër të këtyre provave që paraqesim sot. Ne i kemi kërkuar SPAK-ut ngritjen e një grupi ekspertësh auditus për të analizuar jo vetëm se si ka evoluar pjesa e tenderit fiktiv prej 1.7 milion eurosh, por kush është përfituesi real i këtyre parave të buxhetit të shtetit në pjesën fundore. Pyetjet që ne kemi shtruar pran SPAK-ut janë se a kanë udhëtuar jashtë shtetit pronari i medias bashkë me administratorën e shoqërisë që ne kemi kallëzuar, nëse po, sa herë kanë udhëtuar jashtë, kush ka qenë destinacioni i udhëtimit dhe kush ka qenë dhe qëllimi i udhëtimit. Më herët në lidhje me këtë çështje, gazetarja Alketa Çeku është thirrur në SPAK për të dhënë dëshminë e saj. Televizioni Ora News ka investiguar në lidhje me tenderin për reklamimin e portalit e-Albania. Për më tepër, ka sjell fakte për kompaninë pjesëmarrëse, të cilat kanë pasur lidhje me njëra-tjetrën. Kompania fituese u shpall Spot Communications, ndërkohë që kompaninë pjesëmarrëse në tender ishte edhe një app. Nëse i referohemi ekstrakteve të QKB-s, rezulton se Mirza Alibegaj, sot administratore e Spot Communications, në vitin 2013, ka qenë administratore e një app. Si pas ekstraktit historik në QKB, Mirza Alibegaj u emërua administratore pas largimit të Theodoro Çamit. Në vitin 2013, Lespot Group ka qenë ortak me kompaninë një app. Sot, Lespot Group është ortak i kompanisë Spot Communications. Drejtuesja e AKSHI-t Mirlinda Karçanaj ka refuzuar të bëjë transparencë në lidhje me mënyrën se si u shpenzuan këto fonde. Çuditërisht, në krah të AKSHI-t u vendos dhe komisioneri për mbrojtjen e të dhënave dhe të drejtën e informimit, i cili pretendohet se bën transparencë me autoritetet publike, por në këtë rast ka vendosur të kyç gojën.